bëhet rivarrimi i tre veteranëve të UÇK-së në shtime. Me ndërimet e larta sa do bëhet rivarrimi i tre veteranëve të UÇK-së, Dr. Vezir Bajrami, Istref Eshashivarit edhe Liman Belulit. Në pranitë e familjarëve, veteranëve dhe strukturave ullëhese komunale sot në barrizat të veteranëve, në shtime u bë rivarrimi i tre veteranëve të UÇK-së. Fatmir Rashidi, nën kryetari i komunës së shtimës, çmoi lart kontributin e këtyre tre veteranëve të UÇK-së edhe gjatë luftës lirimtare në Kosovë, por edhe gjatë viteve në paqe sa ishin gjallë. E nderuara familje Bajrami, e nderuara familje Beluli, e nderuara familje Shasivari, jemi këtu sot në rastin e rivarrimit të tre veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të Dr. Vezirit, të Liman Belulit dhe të Istref Shasivarit. Ta ishin përfaqësues anëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët me kontributin e tyre ndikuan dhe ndihmuan që ky vend, Kosova dhe shtimja jonë të jetë e lirë një herë për gjithmonë. Duhet fokusohem në veprën dhe humanizmin e doktorit. Doktor Vezir Bajrami ishte një njeri human, ishte një njeri popullor, ishte një mjek, ishte pjestar i ushtrisë lirimtare të Kosovës, ishte veteran i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në punën dhe sakrificën e tij, doktori gjatë gjithë kohës sa jetoi, i kontribuoj vanit, i kontribuoj shtetarën të soj, i kontribuoj kretër në mështë në shtetëris, pas një hezitim në gjithë kohë, në gjithë moment, në gjithë orë, në gjithë ditë dhe në gjithë vitë. Pra nda jemi këtu bashkë, që sot me rastin e rivarrimit të këtyre veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, i opëm në më të mirën e fundit. Edhe njëherë, këtyre veteranëve, për arsye se ta veteran sot dhe tutje do të pushoj në vendin e merituar, do të kenë infrastruktur të rregulluar, do të fjetha dhe komandanti Safet, do të jenë largë bashkë luftarëve të tyre që ranë gjatë luftës e ushtrisë lirimtare të Kosovës vetëm 50 metra, pra ndaj do tjetë një nderë edhe për komunën, do tjetë një nderë edhe për shoqatat, do tjetë një nderë edhe për familjarë, që se komuna shtimës i styrën e sësaj arrinë që këtë vend ta regulojnë në mënyrën më të mirë të mundshme që këta njerëz që ka kontribuar aq shumë për vendin tonë të pushojnë të qetë dhe të pushojnë në vendin e duhur dhe të merituar. Edhe njerë lavdi e përjeshme këtyre tre veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, respekti familjeve të tyre dhe një falënderim i madh për shoqata të dorëzuara nga lufta të cilat kanë marrë iniciativën që kjo kategori e luftës të trajtohet në mënyrë më dinitoze dhe të varroset në vendin e merituar. Edhe njerë lavdi dhe falënderim. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta të UÇK-s, fjalë martore mbajtjes së Fesyla veterani UÇK-s. Të nderuar pranëshëm, ju familje dëshmorëve, invalidë të luftës, bashkëluftëtarë të luftës të ushtrisë lirimtare të Kosovës, familja Bajrami, familja Shashivari, familja Behluli, të nderuar përfaqësues të institucioneve lokale dhe qendrore, dhe të gjithë ju të pranëshëm. Duke falënderuar angazhimin e shoqatave të dalë nga lufta, përkrahjen morale të familjarëve të postmortum veteranëve, përkrahjen e komunës së shtimës dhe të gjithë atyre që na kanë pruar deri sot, sot kemi filluar dhe rivarrimin e bashkëluftëtarëve tonë në vendin aty ku e kanë merituar dhe aty ku ju takon. Sipas ligjit në fuqi është e rregulluar që veteranët e luftës të varrosen jo larg varrezave të dëshmorëve, dëshmorët të cilët sakrifikuan dhe dhanë më të shtrejtën jetë që sot ne të jenë të lirë. Edhe 17 vjet pas luftës, UÇK-ja, pjesëtarët e saj, komandantët e saj sot po përsekutohen, dënohen, arrestohen, burgosen, shpipen dhe gjithë çka tjetër jo, po ne do të qëndrojmë sepse dim për çka kemi rrok armët, dim se çka kemi dasht. Dhe jem shumë kënaqur që sot kemi shliru vendin tonë dhe do të vazhdojmë të abdojmë dhe të punojmë për këtë vend tonë. Edhe njëherë, lavdi jetës dhe veprës dëshmorëve të kombit, respekt i përjetëshëm për familjet e bashkëluftëtarëve tonë, respekt i përjetëshëm për ju. Faleminderit. Në emër të familjarëve të pranishmit, i falenderoj Gojart Bajram. Faleminderit shumë për dëshmorën e ju, i kaq të dhëtore, të një të në kohë. Në emër të tri familjeve, Bajrami, Veluli dhe Shashivari, ju falenderojmë për pjesëmarrjen. Dhe falenderojmë organizimin e shoqatave dalë nga lufta, jetën këtu me ndihmën e kuvendit komunal për këtë rivarrim kaq madhështor
I falenderojm shumë po një herë edhe të gjithëve juve mos u mërzit në Allahu na pjek në xhenet me ishë. Nëse Saliej, aktualisht kryetari i sheshatave të dalë nga lufta, Dega në shtime tha se sot ka filluar rivarimi veteranëve të UÇK-s edhe ata tani se bashku me një vend do të prehin në qetësi. Po, këtë moment e kemi prit më atik, jo më konë brengë e neve si sheshatë, si organizatë e veteranëve të luftës, gjithashtu konë brengë edhe familjarëve ty në, sepse kemi menduë edhe prapë mendojmë si veteranët e luftës të vdekur mas luftës, të e meritojnë t'jenë me një vend të caktuar, t'jenë së bashku. Edhe këtë sot e kemi fillu këtë si proces, kemi edhe disa veteranë tjerë dhe besoj si javën, këtë javë do t'i përmbushim gjithë. Haxhi Beluli, vëllai i veteranit të ndjerë Liman Beluli, tha se emocionet janë të përzierë edhe të dhimbjes si dhe të krenarisë. Faleminderit për këtë intervistë. Ndjenja është më të vërtetë e dhëmshme, po anë njëkohësisht edhe krenari për familjarët. Ne jemi edhe me një aspekt edhe krenor që vendi tash i meritur njerëzve që thjesht e meritojnë këto, sidomos edhe vllau i jun, ka qenë pjesëmas në luftën e UÇK-s, ka qenë veteran edhe tani domethënë bashkë me shokët të vet, është afër këtu edhe pranë dëshmorëve në një vend që është ndarë edhe prej organizatës luftës, gjithashtu edhe është mbështetur nga kuvendi komunal, kështu që jemi të kënaqur prapë ndin vetin krenor me gjithë dhimbjen që e kemi pas. Për vllahun tonë jemi edhe krenor njëkohësisht. Nëse Shashivari, familjari i veteranëve të ndjerë, Israf Shashivari, falënderoi sheshatat e dalë nga lufta si dhe komunën e cila mundsoi rivarrimin e këtyre veteranëve. Ne kishme e shoqëtorin e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, Israf Shashivarin, i cili ka vdekur në 2004, vitin 2004 mbas lufte. Ka marrë vendim sheshatat e dalë nga lufta dhe kuvendi komunal që të banë rivarrimin dhe të banë bashkimin e gjithë veteranëve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës në të njëjtin vend, ku jemi këtu tash. Ne i falënderojmë gjithë për pjesëmarrje. Jemi krenor, kemi dhimbje, po jemi edhe krenor me ato që kemi pas, një pjesëtar të tillë, të cilën e dëshmoj edhe praninja së dhe popullit këtu. Gojar Bajrami tha se ndihet krenar për babin, doktor Vezirin, edhe tani në këtë vend do të ketë mundësi që varrin e tij ta vizitojnë shumë vizitorë. Ky rivarim për neve si familje do të thotë shumë, realisht një kontribut i veçantë i shoqata u dolën nga lufta, përkatësisht shoqatës veteranëve për iniciativën edhe për mundin që e kanë botë njëtë në kohë dhe kuvendin komunale. Falenderojmë jashtë mose për mbështetjen financiare të këti projekti kaq madhështor, kisha me thonë, për arsye që ka mundësi se cili veteran me pos vlerën e vetë edhe vizitën që i bëhet këtu dëmonë është një madhështi e vetë luftës lirimtare që është bërë këtë truje. Njëtë në kohë se cili qytetare ka matë letë me ardhë, mi përshëndet, mi vizitu varezat e veteranëve të një denku edhe varezat e dëshmure. Rivarimi veteranëve të UÇK-s për në varezat e veteranëve e ka mundësuar Komuna Shtimes. Dërsa organizimi është duke bërë nga organizata veteranëve dhe invalidëve të luftës UÇK-s dhe Dega në Shtime, ky akt i rivarimit të veteranëve të UÇK-s do të vazhdoj edhe ditëve në vijim.